Unë kam një hektar tokë dhe sera të mbjellura. Bile së kësa rade kisha dhe domate, me domate dola shumë ishë gënyra, do mëse që mimi ishte minimale ka qenë në 400, deri maksimumi ka qenë deri në 800. Po pjesën dërmuse unë e shita dhe tu. Dhe tani që momentalisht që po flasim, çmimi i domates ka rënë nën kosto me 300 lekë kilën që shesim neve. Ju keni fitim nga kjo shitje? Neve absolutisht që jo. Se minimale neve me koston që kemi, me plerat, me pesticidet, që marim ato, dhe plerat që marim, kosto shumë lartë. Fuqia punëtore është ngritur, nafta është ngritur, dhe transporti që neve qojmë në për treg aty, edhe transporti është ngritur. Në të gjitha këto dhe kosto minimale e jon janë, në qofë se nuk shë në sera ime që dhe dali produkti do tjetë 600-700 lek minimalja, që neve të kemi mundësi të paguim fuqin punëtore, kemi mundësi që të blejmë plerat dhe të ushqime dhe familjen tonë, se kemi edhe probleme familjarë, nuk kemi vetëm të uplikuar vetëm të sera. Këtu ku jemi ne tani kanë qënë të mbjellar domate dhe ju tha që i kemi shkullu. Komplet që si përfaqe ishte mbjellur domate. Me që qëmi mira dhe kosto nuk më e përbaloja do të me fuqin punëtore, u dytërova e shkulla edhe kë jam në po pregatitin për të mjellur për sezonin tjetër tani kështravec. Ju keni aplikuar në skemat e ndimës ofruar dhe qëfar keni përfituar?